Afro 200.000 euro dha nga Komuna e Gjilanit vetëm për hartimin e projektit të bulevardit të qytetit. Por puna në zbatimin e projektit që në tërsi do të kushton të rrëth 20 milion euro nuk ka nisur ende, anipse një piesë e parave tashmë janë ndarë nga bugjeti i këti viti. Në kohën kur kryetari Alban Hyseini prezentoi projektin, e cilësoi si më të madhi në histori të Gjilanit, por sot askush nga komuna nuk foli gjë. Po mje krejtësisht tjetër, parashije që të merte kjo pjesë e qytetit të Gjilanit, nëse projekti parapar nga komuna do të realizohej. Megjithatë, askush nga komuna nuk që i gatshëm që të deklarohet për televizionin dhe të tregoj për arsyet e vonesave të këtij projekti, ndonse për të janë ndarë një shumë e majme parash. Hiq më shumë rrëth këti projekti nuk din as opozita në Gjilan. Nga Partia Demokratike e Kosovës e fajsojnë qeverisjen aktuale për mos transparentës, teksa thonë se nuk kanë hapsiras për komente. Për këtë vetë ndonë 1 milion euro nga Komuna e Gjilanit për me financu për ministrë projekt, po edhe këto asë që është zhvillu në një procedurë të ndërimit. Dhe kjo është një prej projekteve të mëdha të dështume. Po edhe kjo është bashkëfinancim. Detajet për vite tjera tash më herët, kryetari nuk është transparent absolutisht punën e vetë dhe ne nuk i dim detajet, po për këtë vetë dim, sepse ato e të regonë në buxheti planifikumit. Pa knaqësi me punën e ekzekutivit ka edhe nga ana e qytetarëve. Po ty në Gjilani nuk ka mirë të punu. Sa veç për Gjilani në kohë. Diçka nuk ka në rregull. Në prill të këtij viti, Ministria e Infrastrukturës kishte nënshkruar memorandum bashkëpunimi me Komunën e Gjilanit duke financuar atë me 400.000 euro.